Ish drejtori i forcave speciale dhe së fundmi drejtori i policisë së Dibrës, Shemsi Prenqi, ka dhënë dorëheqjen duke akuzuar ashpër ministrin e Brendshëm Bujar Nishani, drejtorin e përgjithshëm të policisë Hysni Burgaj dhe strukturat e tjera të policisë për lidhjen me mafinë e Kromit në Bulqiz. Pas dorëzimit të dorëheqjes në zyrën e Burgajt, Prenqi tha se ai ishte gjendur i vetëm në luftën përballë klaneve që zotërojnë pasuritë nëntokësore të Bulqizës dhe që i kanë shtrirë fije deri në Tiranë. Sot dorëzova dorëheqjen përpara drejtorit përgjithshëm të policisë, i cili ka në dorë vetëm qelsat e kashtës, sepse gjithçka ja diktojnë pengmarsit, pasi një gjë të tillë me deklaroj vetë, duke me thënë se jam i detyruar të të jap pezullim të parakoshëm, para prak të pa motivuar konform ligjit për policinë e shtetit, por vetëm faktin që ju kisha rënë ndesh grupeve kriminale, të cilat janë të armatosur edhe me kompani mediatike, por që disponojnë shpellat e krimit në Bulqiz dhe mbajnë nën terror psikologjik pjesë të organizatës së policisë për t'ju hapur rrugë në vërmëndarinë mafioze të vjedhjes dhe shfrytëzimit paligjshëm pasurisë kombëtare. Prenqi tha se ndërmori këtë vendim për t'i dhënë vetes lirinë e nevojshme në luftën kundër krimit. Deri vonë kam besuar se kryeministri Sali Berisha, thënien se mafia s'ka dhe, por ka vetëm shpellat e krimit, e ka mësuar nga librat. Por fatkeqësisht i gjetur përballë shpellave të mafias në Bulqiz, përballë heshtjes së strukturave të larta të shtetit deri te kryeministri i Shqipërisë, ku un kam denoncuar nga thellësia e minus 1400 metrave këto shpella të mafjes që kur isha drejtor i forcave speciale, por këto denoncime ranë në vesh të shurdhër dhe un kuptova të vërtetën e tmerrshme. Duke nënvizuar se do denonconte në prokurori të gjitha shkeljet që kishte konstatuar, ish drejtori i qarkut të Dibrës e mbylli deklaratën e tij se do të përdorë të gjitha hapësirat për t'ia bërë të qartë opinionit publik gjithçka që përdorte në mafinë e shpellave të Bulqizës.